Dhe të them se me të vërtet është një ditë e veçantë për Kosovën, me qenë se sot po e bëjmë edhe hapjen e projekteve konkurruese për ndërtimin e Pallatit Olimpik, një objekt i munguar, një shtëpi për të gjitha federata sportive, për Komitetin Olimpik, për Komitetin Paralimpik. Unë shpresoj se tani ndryshojmë këto maketa, shpresoj se dhe jam e sigur që janë projekte ambicioze. Vjen mirë që kemi arritur që këtë ide që ne kemi pasur që në fillim mandatit, këta realizojmë. Besoj që puna do të filloj qysh në javët e ardhshme pas vlerësimeve që do të bëhen nga juria profesionale, por ajo që është shumë e rëndësishme edhe nga votimi publik, sepse qysh nga sot e deri të premten në ora 4 të gjithë qytetarët, besoj para gjitha sportistët dhe sportasit, duke e mundësi që të vinë Muzeun e Kosovës, të shohin projektet, të vlerësojnë ato dhe të marrin pjesë me votën e tyre në përgjedhjen finale. Vërtet është një ditë veçantë, është dita olimpike ndërkombëtare dhe nuk e besoj se mundet më mirë për sportistët, për drejtuesit e sportit me u kurorëzuar kjo ditë e veçantë, me për herë të parë me u kriju një mundësi që edhe sportistët kenë hapësira të mjaftueshme, respektivisht drejtuesit e sportit, për kryerjen e aktiviteteve të tyre. Është një objekt i cili na ka munguar dhe tash edhe kjo po realizohet, kështu që sinqerisht dëshiroj ta falenderoj edhe Ministrinë përkatëse për gjitha këto obligime ndaj sportistëve dhe drejtuesve të sportit që i kanë kryer gjermetani.